ποιητή στο τραπέζι, το E përsëris, i ishte në kompetencën dhe përgjegjësinë e ish drejtorit përgjithshëm të policisë, siç është sot në kompetencën e drejtorit aktual përgjithshëm të policisë, bërja e çdo lëvizje dhe drejtuesit të lutem. Njëkohësisht pas dorëgjes së ish drejtorit përgjithshëm të policisë së shtetit, zoti Justin Burgaj, është emëruar në këtë detyrë drejtori i ri i policisë së shtetit, zoti Artan Didi, në pajtueshmëri me kriteret që përcakton në 21 i ligjit për policinë e shtetit. Me marrjen e detyrës nga drejtori i përgjithshëm të policisë së shtetit, zoti Didi, pasi është njohur me vlerësimet e treguesit dhe punës çdo drejtuesi i policisë, përputhje me kompetencat që i jep neni 54.2 e ligjit të policisë së shtetit, ka vazhduar procesin e nisur nga paraardhësi i tij për rifreskimin e disa drejtuesve të tjerë të policisë në nivel qendror dhe vendor. Sigurisht se këto lëvizje janë marrë në konsiderat vetëm kriteret profesionale, gjendja e kriminalitetit dhe performanca në shërbim e çdo punojësi.